Kjo rrugë në lagjën e boshnjakëve në Mitrovicën e Veriut ka koqësh në këtë gjendje. Shkak është qarkullimi i vazhdueshëm i mjeteve të punës. Përmes tyre janë ndërtuar 6 ndërtesa kolektive, financimi të cilave u bën nga shteti i Serbisë. E qëllimi është që kjo pjesë e vendit të mbushet me qytetarë të komunitetit serb. Disa nga ndërtesat janë afër përfundimit, kurse në disa prej tyre vërehet që tashmë ka filluar banimi. Edhe ai i cili ka qëllim të udhëheqë me këtë komunë tregon që Serbia është duke tentuar të rritë numrin e serbëve në Mitrovicën e Veriut. Por zyrtarisht nuk po dihet se kush po i ndërton, pasi komuna nuk po jep informacione. Sa i përket kush i financon ato, edhe pse jemi përfaqësues zyrtar në komunën e Mitrovicës së Veriut, nuk kemi qasje në ato lloj dokumenta se kush i jep lehtë dhe kush i financon këto. E një tjetër përfaqësues i shqiptarëve në veri, Emir Azemi, tregon që ndërtime të tilla kanë në të gjithë veriun e vendit. Do thotë ne kemi edhe lagjën Bregu i Dillit në Zveçan, do thotë në trekëndshin Mitrovicë Veriore, Zveçan dhe Mitrovicë Jugore, ku do të vendoset një numër i madh i banorëve serb. Kam informacione se edhe atje punimet do thotë janë buz përfundimit, por që është më rëndësi të thuhet në këtë proces që po vazhdon, ky proces nuk ka tendencë të ndalet. Azemi thotë se nuk e di sakt se nga cila pjesë po vijnë këta qytetarë serb në veri, por ka dyshime që edhe nga jashtë Kosovës. Kemi informacione që ata vinin nga viset e ndryshme të Kosovës dhe nga viset të tjera të Veriut, në këtë rast nga komunët e Zveçanit të Posaviqit. Mbaz informacioneve, po ka dhe qytetarë që vinin nga viset tjera. Por nga cila zonë vërehen ndërtimet më shumë? Nga ky vend i cili ndryshe quhet edhe Kërshi i Dudës, qytetarët serb nuk preferojnë të zbatojnë ligjet e Kosovës, e pikërisht që nga ky vend tutje deri te kufiri i Arinjës, qeveria e Serbisë ka filluar që të investojë goxha shumë në banesa, të cilat qëllim kanë kthimin e serbëve në këtë zonë dhe shtimin e tyre. Për të dëshmuar këtë, të shtatë ka marrur pamje edhe në fshatin Grabovs të komunës së Zveçanit. Këto ndërtesa janë ndërtuar ishtazi, ndërkohë që edhe këtu vërehet se tashmë ka qytetarë që kanë filluar të banojnë. Të shtatë më sanë se qytetarët serbë nënshkruajnë një marrëveshje që i detyron të qëndrojnë të paktën 5 vite aty. Pas kësaj kohe, banesat bëhen pronë e tyre.